përmes ngjyrave dhe kreativitetit të tyre, po i sjellin freski qytetit. Shumë artist të rinj nga shkolla e artit Odisej Paskali në Pej janë bledhur për të shfaqur pasionin e tyre duke krijuar një mural të bukur. Këto jena gjatë procesit punës gjatë një moralit, jena të e bo një pejsaj ku e paracet natyren, ku besoj që natyra e karakterizon mas mirë të qytetin e Pejes, edhe kena zhidh tekniken me punu me akrel, po ashtu këto vendin e kena zhidh rrugës shëndetit, se kena pa që është një vend shumë i frekuentum për qytetarve të Pejes, edhe muralet pse jo e bojnë sa ma mirë mundi së cilin njëri që është. Ky pejsazh i krijuar me pasion e përkushtim është njëri ndër të shumtët që këta nxënës kanë krijuar. Kjo iniciativë erdhi nga drejtuesit e shkollës në kuadër të aktiviteteve vjetore që kanë. Ndër punët apo aktivitetet që i kena pas gjatë vitit shkollor 2022-2023, së fundi aktiviteti shkollës ka qenë edhe ky mural i cili është punu në buzëllumit Lumbar. Iniciativë për punimin e këti murali e kena ba si bashkë projekt me një shoqatë amerikane e cila ka ndimu në sigurimin e ngjyrave, kështu që puna është e shkollës dhe nëzënës të shkollës sonë, respektivisht e klasës 12-4, drejtimi i pikturës, se bashku me profesorin nga një lajqi, është ekzekutu ky mural, i cili besoj që ka regulu pak këtë ambient, këtë murë të shëmtum këtu, shtu që edhe në tardmen, se bashku me nëzënës tjerë, generatave tjera, mundohem sa ma shumë ta fisnikrojmë këtë ambient që gjendet afër glumit Lumbar. Nxënësit, duke u kënaqur me këtë aktivitet, po mësojnë shumë çka nga kjo përvojë. Por, kënaqësi më të madhe atyre po u falin qytetarët e Pejes, të cilët në mënyra të ndryshme po i falenderojnë e vlerësojnë. Këtë mural, na jemi të e bo për të mirën e popullit tonë, për të mirën e qytetarëve dhe po ashtu edhe për njësi tona që i kemi. Do të thotë, ne këtë mural në pëndihemi shumë mirë kur po i shohim të tjerë duke, po i shohim të tjerë duke na ardhe dhe na përshëndetur, që jemi duke bërë këtë një gjë shumë mirë për ta. Do të thotë që ne jemi të aftë për të bërë dikën për të ndihë më mirë në qytetin tonë të Pejes, i cili ka bukurit e veta dhe pse mos me i shfaqë ato në mënyrë të arteve aplikative. Ky mur në të cilin tashmë është krijuar kjo vepër artistike, ditë më parë ka qenë i shëmtuar nga shkrime e vizatime të pahishme. Megjithatë, kjo vepër artistike që mbulon shëmtin dhe jep freski, padyshim që është e kushtueshme dhe me mjetet financiare të shkollës është e vështirë të mbulohen shpenzimet. Ne kemi pas shumë projekte gjatë vitit kaluam, edhe këtë viti, kështu që kemi punuar shumë murale në për qytet. Po është një pengesë e madhe sigurimi i ngjyrave, të cilat kushtojnë deri një masë, kështu që kena pas vështërsi në sigurimin e mjeteve për blerjen e ngjyrave. Po prapë se prapë ja kena arrit me vetë një iniciativë shkollës edhe të falenderu donatorve të cilët na kanë donu mjete për sigurimin e këtyre ngjyrave. Projektet të tila në kuadër të aktiviteteve që zhvillohen nga shkolla e mesme e arteve aplikative në Pej, do të kenë vazhdimësi duke e bërë qytetin të duket si vend ku arti është vlerë e kulturë.